Sali Berisha prezantoi në qarkun e Fierit. Kandidatët e koalicionit Bashk fitojmë. Nga Roskoveci, a i bëri akuza ndaj kryebashkiakes aktuale Majlinda Bufi, duke cilësuar si motra si ameze e ministres Olta Gjaçka. Për Berishën, zgjidhja e vetme për bashkinë Roskovecit është fitoria e kandidatit të primareve Erdit Hazizaj. Si motra jote në Tiranë, Olta Gjaçka apo Balukja, aq mund dalish ti të balafaqohesh me rivalin tënë që vjen nga vote e lirë. Ndërkohë, akuzat ndaj qeverisë dhe kryeministrit Rama nuk munguan as në takimin në bashkinë e Patosit, ku dhe prezantoi kandidaten Sofia Alushaj. Cilin kandidon Edi Rama këtu? E keni qartë se kush është fatjonduraj? Së pari, është një shushunjë që vjen nga Kesh, që vjen nga OSSH-ja. Një shushunjë pa shpirt. Se janë ata prisni këtu, se janë fatjont e OSSH-s, që prejnë faturat për arrestimin si kund në asnjë vend të botës. Për ish kryeministrin, kandidatët e kundërshtarve nuk mund të krahasohen me kandidatët e primareve të opozitës. Berisha ftoi gjithashtu demokratët që të votojnë opozitën e vërtet në 14 maj.